Fëmijët e ish-anëtarëve të Partisë Komuniste kanë pasur më shumë shanse dhe kanë gëzuar në këto 25 vite pas rënies së regjimit vendet më të mira të punës. Ky konkluzion vjen përmes analizës së Bankës Evropiane të Rindërtimit dhe Zhvillimit mbi pabarazitë në gjetjen e një vendi pune. Në raportin për Tranzicionin 2016-2017, BERZH thekson se biografia familjare është faktori më i rëndësishëm në shanset për gjetjen e një vendi të mirë pune. Raporti thekson se pothuajse në të gjitha vendet postkomuniste, anëtarësia e prindërve në Partinë Komuniste luan rol shumë të rëndësishëm në zënien e një vendi të mirë, sesa në një punë të zakonshme. Kjo sipas BERZH-it sugjeron rolin e rëndësishëm që luan përkatësia edhe në këto rjete përpara periudhës së tranzicionit. Nga grafiku i BERZH-it vërehet se është Kosova shteti i cili është përballur më shumë me këtë fenomen në rajonin ballkanik. Pasaj është Shqipëria, vendi ku fëmijët e ish-komunistëve kanë gëzuar punët më të mira. Në të njëjtat nivele, ky fenomen vërehet edhe në Bosnjë, ndërkohë që vjen duke ulur në Rumani, Bullgari dhe Serbi.